Ofertat më magjike në vend, vetëm në Elia. Sotis 115 gram 17 cent, qumsht 1 liter 59 cent, majonez 550 ml 74 cent, misër i ëmbël 33 cent, spec nektar 2.5 kg 2,59 cent, pashtet pule 95 gram 29 cent, supa pule 20 gram 17 cent, finish 1.5 kg 1,39 cent, persil 1.5 liter 2,99 cent. Ju mirëpresim në Elia.